Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Lagja 17 e Durrësit vitet e fundit ka njohur një sëri investimesh private, duke bërë që atje të shtohet si numri banorëve ashtu edhe aktiviteti ekonomik, por Bashkia e Durrësit nuk i është përgjigjur me të njëjtën monedhë nevojave të zhvillimit të zonës. Infrastruktura publike ka mbetur në gjendje të degraduar, në këtë mënyrë jo vetëm që nuk e ka ndihmuar zhvillimin, por edhe e ka penguar atë. Shqetësuese mbetet situata infrastrukturore në shumë hapësira publike në disa lagje dhe zona të Durrësit, madje edhe fare pranë qendrës së tij. Janë hapësira të gjëra publike mes ndërtesave të shumta, të lëna krejtësisht në mëshirë të fatit. Pamjet në ekran i përkasin një zonë të banuar në lagjen 17 të Durrësit, ku dhe siç shihet, një shi i lehtë pranveror ka mjaftuar që rrugët këtu, nëse mund të quhen të tilla, të mbulohen nga pellgjet e ujit dhe balta. Të shumta kanë qenë ndërtimet në këtë zonë vitet e fundit, por shteti nuk ka bërë asgjë për të krijuar infrastrukturën e nevojshme për këta banorë, aq më tepër ku në këtë zonë nuk mungojnë dhe institucione të ndryshme shtetërore. Po shqetësim se që këtu në radhë parë nuk ka kanalizime të rregullt, për se zehen edhe nuk pastron ashtu si duhet. Ata fusin ka i tele, sho, ata arrin 2-3 ditë, prap zehen prap ata. Dhe që këta gjithmonë shikojnë atje ku ka popullat shumë, ku ka duke, ku atje ku nuk ka për shembull, nuk ka duke, janë bënë mqefta, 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 nuk janë, po nuk shikohen me imësish. Ata tu i qik, shi të bi, bot mushet për të. Kjo është kërësore, për të. Ata shikohen interesën, vetë nuk shikohen interesën i qytetarit. Shqetësim është kjo rruga për faktin, sepse këtu kalojnë shumë makina. Kalojnë makina një, kalojnë nxënës që vinë, i shoqërojnë prindit me makina e tjera e tjera. Megjithatë, ne duam shpresojmë që kjo rrugë mund të rregullohet. Ka mundësi të rregullohet. Durrësi ka shumë rrugë dhe kjo gjënaja shëmton atë bukurinë e qytetit. Etur që shqetësim, si mund ta shofësh thjesht si u të vret, domethënë jo më kputca ose shumë shqetësim, sidomos fëmijët. Por çfarë të bëjmë ne të shkretët? E shof shumë, më duket si fshat, jo qytet, por që këto janë kushtet, asi gjëmë. Taksat e paguara nga qytetarët, shteti duhet u kthej në shërbime dhe investime publike për të garantuar një standard më të lartë jetese, ku dhe infrastruktura mbetet ndër më të rëndësishmet në garantimin e këti standardi jetik. Pak ditë më parë, rehabilitimi i sheshit qendror të Durrësit pati edhe përurimin e tij, por përveç pllakave dhe ndriçimit, duket se asgjë tjetër nuk ka ndryshuar. Për fat të keq, sheshin e rikonstruktuar shumë shpejt e populluan edhe qend rrugaç, të cilët tani bien edhe më shumë në sy. Të shpërndar kudo, ata e kanë kthyer sheshin në shtëpinë e tyre të vërtetë. Qend rrugaç e kanë bërë sheshin Liria të Durrësit një vend fushimi, të shpenguar dhe të lirshëm, si kur të ishin në habitatin e tyre natural, këta qenë kanë preferuar të shplodhen mbi plakat e mermerta të këti sheshi. Ndoshta mund të ketë qenë kjo një formë proteste e tyre për një kanile e cila mungon në Durrësin e investimeve të mëdha prej miliona eurosh. Pa një vend grumbullimi dhe të përjashtuar nga çdo formë e kontrollit veterinar, si që janë vaksinimet apo sterilizimet, kolonia e qenëve rrugaç është tuar së tepërmi në Durrës, sidomos gjatë dekadës së fundit. Këta gjitarë që natyra i krijoi si mishngrënës, janë kthyer në bujtësit e koshave të plerave, ose e thënë ndryshe në gjithçka ngrënës. Ky cikël ushqimor i tyre i bën ata një kërcënim shumë të madh për jetën e qytetarëve taksapagues të këtij qyteti, të cilët në rast kafshimi nga këta qenë, mund t'i bëjnë llogarit me një pafundësi të mundjesh, disa prej të cilave të pashërueshme dhe fatale për jetën. Gjithsesi, qoftë edhe për pak minuta, këta qenë rrugaç ishin shkëlqimi i rremi këtij sheshi, pasi këtë grup turistësh të huaj më shumë tërhoqin këta qenë se sa shatërvani i ri apo palmat e kushtueshme. Grupi i turistëve nuk e humbi rastin për t'i fotografuar këta qenë si dëshmi e rrallë e një spektakli egzotik, të cili nuk mund ta hasësh në asnjë qytet të Evropës son të dashur. Vetëm kur shiu i rëmbyer i paradites nisi të binte mbi shesh, qenë t'u larguan në kërkim të ndonjë strehe, kush e di, ndoshta për t'u kthyer përsëri në sheshin ku ndjen të përfillur dhe të fotografuar si asnjëherë më parë në jetën e tyre prej qeni.
Dy ditët e fundit kanë bërë që njerëzit të rimendojnë garderobën e tyre pasi moti është shoqëruar me reshje dhe temperaturat kanë rënë ndjeshëm. Ditët me diell të javëve të para të muajit maj u duk sikur sollën verën, ajsa u dukën edhe pushuesit e parë në bregdetin e plazhit të Durrësit. Megjithatë, ky freskim i motit do të jetë i përkohshëm, pasi fundjava parashikohet me diell dhe me temperatura më të larta. Moti i freskët dhe me rreshje i këtyre ditëve ka rikthyer sërish çadrat dhe mëngët e gjata. Temperaturat e ajrit kanë rënë me 4-5 gradë Celsius, sidomos në mesnatë. Meteorologët thonë se pavarësisht se ndodhimi në ditët e fundit të majit, po hasim temperatura tipike të muajit prill. Ndryshimi i motit në këto ditë ka sjellë vështirësi për peshkaregjat me fuqi motorike të ulët, të cilat kanë qenë të detyruara të qëndronin të ankoruara në mol. Mësohet se deri ditën e njëjtë Durrësi do të përballet me një mot të paqëndrueshëm, jo të zakonte për muajin maj. Teksa parashikohet se pas ditës së premte, moti do të fillojë të stabilizohet dhe do të kemi rritje të temperaturave të ajrit. Pas një viti Tirana zyrtare ka lënë drejtimin e procesit të bashkëpunimit në Europën Juglindore, presidenti Bujar Nishani ka përshëndetur arritjet e deritanishme të kësaj iniciative të bashkëpunimit rajonale, cila u themelua në vitin 1996, duke theksuar se bashkëpunimi shërben qëllimit kryesor të vendeve të rajonit që është integrimi në bashkimin europian. Shqipëria e mori kryesinë e CCP-s në një moment shumë të rëndësishëm për rajonin ton dhe vetë organizatën. Dhe në këtë kontekst, në Bukuresht, theksova vendosmërinë e vendit tim, që nën moton Regional Ownership in Action dhe me një kalendar ambicioz aktivitetesh, të forconte më shumë rolin rajonal të CCP-s, të promovonte dialogun mes anëtarëve të saj, si dhe të konsolidonte rëndësinë sektoriale të organizatës. Sot, pas një viti, kur Kryesia e Radhës së Shqipërisë po mbyll agendën e saj një vjeçare, vlerësoj se fal bashkëpunimit të shkëlqyer me trojkën e CCP-s, Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, si dhe me të gjithë pjesëmarrësit e CCP-s dhe partnerët europian, është bërë mundur përmbushja e agendës dhe avancimi më teshëm i objektivave parësor për nxitjen e bashkëpunimit rajonal dhe zhvillimin e rajonit. Gjatë kryesisë radhës së Shqipërisë, në fokus të veçantë kanë qenë mirëqeverisja, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, zhvillimi infrastrukturor dhe energjetik i rajonit, si dhe çështjet e tjera të lidhura me drejtsinë dhe sigurinë. Zonja dhe zotëri, dëshiroj të theksoj që në fillim se Shqipëria është e dedikuar dhe beson fort se bashkëpunimi rajonal dhe marrëdhëniet e fqinjësisë mirë janë shtylla që garantojnë paqen, sigurinë dhe stabilitetin e rajonit tonë. Por gjithashtu jemi të ndërgjeshëm se ato janë edhe parakushte për integrimin e të gjitha vendeve të rajonit në bashkimin europian. Që nga qeshori vitit kaluar, kam konstatuar me kënaqësi intensifikimin e kontakteve, shkëmbimeve dhe vizitave mes vendeve tona në të gjitha nivelet, çka dëshmon vullnet dhe dëshirë për të zhvilluar më tej bashkëpunimin dypalësh si dhe zhvillimin e rajonit. Dëshira dhe pritshmëria ime dhe besoj e të gjithë këtu prezent, është që kjo dinamik të vazhdoj, aty ku është shfaqur, si të shfaqet aty ku ka munguar. Në kuadër të krijimit të një klime sa më të favorshme për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka pritur në takim kryesuesen e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve Audrey Glover. Basha ka ndarë me të njësë shqetësime, është lidhur me disa zhvillime dhe ngjarje, të cilat janë duke cënuar dhe vënë në rrezik standardet e zgjedhjeve të lira e të ndershme. Dysha Rama Meta ka nisur të ngrejë skemën e manipulimit të votave, ka theksuar Basha.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në takim kryesuesen e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve në Shqipëri Audrey Glover dhe ndau me të shqetësimin për një sër zhvillimesh e ngjarjesh që po cënojnë dhe po vënë në rrezik standardet e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Basha theksoi se dyshja Rama Meta ka nisur të ngrejë skemën e manipulimit të votave, duke u bërë presion të hapur drejtorëve të administratës publike për të bler votat e për të marrë vota me çdo mënyrë. Kryetari i Partisë Demokratike shprehu shqetësimin edhe për dhunën e ushtruar ndaj antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike gjatë tubimeve elektorale. Basha solli në vëmendje rastin e Durrësit, ku një militant i Partisë Socialiste dhunoi antar të Partisë Demokratike, rastin e Ersekës, ku tentua të goditet kryetari i opozitës, rastin e Malcisë Madhe, ku pas takimit elektoral policia ushtroi kontrollin ndaj simpatizantëve të Partisë Demokratike, dhunën policore ndaj simpatizantëve të Partisë Demokratike në Vorë dhe presionin e hapur që i bëhet kandidatit të Partisë Demokratike atje. Dhuna policore dhe presionin ndaj disa kandidatëve janë shembulli i keq përdorimit politik nga qeveria i policisë së shtetit në përpjekje për të shantazhuar mbështetësit e opozitës. Mazhëranca përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tenton të eliminojë duke mos lejuar kandidimin në disa zona të disa kandidatëve, aty ku Rama dhe Meta dyshojnë se këto alternativa tërheqin vota të shumicës. Gjithashtu, përmes presioneve ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mazhëranca përpiqet të eliminojë në tryez kandidatin e opozitës për Kurbinin, duke mos lejuar regjistrimin e tij. Janë shumë shqetësuese tentativat për manipulimin e listave zgjedhore të konstatuara në Durrës, ku janë vendosur fiktivisht qindra qytetarë në lista, edhe pse vendbanimi i tyre nuk është në atë zonë zgjedhore. Sipas Bashës, është e dënueshme dhe e papranueshme gjuha fyese e kryeministrit ndaj kandidatëve të opozitës, dhe presioni dhe kërcënimet që ai u bën qytetarëve kur thotë se do të bllokojë fondet nëse nuk votojnë kandidatët e tij. Po ashtu, u denoncuan edhe rastet e vendosjes e qeverisë dhe aseteve të saj në shërbim të kandidatëve të majtë, si një shkelje në flagrancë e kodit zgjedhor. Kryetari i Partisë Demokratike u ndal edhe tek procesi i dekriminalizimit, ku ndau shqetësimin për mungesën e vullnetit të mazhorancës për të miratuar akte ligjore që do të ndalonin personat me precedent kriminal të garonin në zgjedhjet e 21 qershorit. Kryesuesja e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve në Shqipëri Audrey Glover ka mbajtur shënim rastet konkrete të paraqitura nga Basha dhe është angazhuar për monitorim të thellë dhe serioz të situatës. Do të vijmë tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Në qarkun e Lezhës është mbyllur fushata sensibilizuese për parandalimin dhe diagnostikimin e kancerit të gjirit. Fushata është konsideruar e suksesshme pasi ka rritur ndërgjegjësimin e grave përkundrejt kësaj sëmundje duke shtuar numrin e kontrolleve, por një nga faktorët kryesor pengues për të patur më tepër efektivitet ishte konstatimi mungesës së aparaturave të nevojshme pranë Spitalit Rajonal të Lezhës, gjë që vështirëson kryerjen e kontrolleve periodike. Është zhvilluar në Lezhë takimi për mbylles i projektit për parandalimin dhe diagnostifikimin e hershëm të kancerit të gjirit në qarkun e Lezhës. Qëllimi i këtij projekti ishte ulja e vlefshmërisë grave të prekura nga kanceri i gjirit në këtë qark, duke bërë nisëm edhe për qarqet e tjera. Mjekja onkologe Bardha Gjoni tha se projekti ka arritur sinimin e tij kryesor, pasi janë ekzaminuar një numër i madh grash, e mbi të gjitha janë ndërgjegjësuar gra që të tregojnë kujdes me shëndetin e tyre dhe të kryejnë një test mamografie. Ajo tha se problem mbetet mungesa pajisjeve në Lezhë. Të thuaj se është arritur qëllimi i këtij projekti, janë realizuar rreth 150 vizita dhe ekografi falas në projektit, nga gra në nevojë, nga gra në zonat rurale, nga gra që janë pa siguracion. Gratë të qarku të Lezhës janë të sensibilizuara, kuptohet jo 100%, por mungesa aparaturave diagnostike bën që në pjesën më të madhe të rasteve ato të mos paraqiten për ekzaminime, si dhe vështirësit ekonomike për sensibilizim do thoja që ke bërë mjaftushëm, por asnjëherë nuk mjafton për derisa. Ne çdo ditë hasim raste në stade të avancuara. Përfaqësues e kësaj agjencie Artan Gjoka tha se mbështetja për programet e tilla është gjithmonë e domosdoshme, pasi ka të bëjë me një fenomen që mund të prekë çdo familje. Ishte një dritare e vogël për të aplikuar për një projekt të tillë, në urgjendën të gatshëm për të aplikuar për një projekt që ka në fokus të tij shëndetin, ka në fokus të tij një temë mjaft aktuale, sepse është ajo kanceri i gjirit dhe çdo gjë sado vogël që ne kemi mundësi të bëjmë, është një avantazh, është një vlerë shtuar si për qarkun, si për popullsinë e këtij qarku. Ky projekt synon ndërgjegjësimin e popullatës mbi rëndësinë absolute të diagnostikimit të hershëm dhe kontrolleve periodike për parandalimin e kancerit të gjirit.
Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Rajoni Puljas dhe Kalabris janë bashkuar duke krijuar një fond të përbashkët në partneritet edhe me sektorin privat për të investuar në nxitjen e zhvillimit ekonomik të zonës. Fondi prej 80 milion euro i krijuar nga bashkëpunimi i disa aktorëve publik dhe privat do të ndihmojë në zhvillimin e teknologjive të avancuara në fushën e ndërtimit të automobilve. 80 milion euro të cilat përfaqësojnë shembullin e parë të partneritetit publik-privat si një iniciativë për të nxitur zhvillimin ekonomik dhe punësimin. Në këtë mënyrë, edhe fondet publike janë vënë në funksion të biznesit privat për të krijuar të gjitha lehtësitë mundshme për të hapur ndërmarrje të reja e për të punësuar sa më shumë njerëz. Shembulli erdhi në formën e bashkëpunimit mes rajonit të Puljas, rajonit të Kalabris, investitorëve italian dhe disa investitorëve amerikan. Të gjithë bashkë me qëllimin për të hapur në Pulja dhe Kalabri dy stabilimente për prodhimin e automobilve, duke përdorur teknologjitë më inovatore dhe forcën punëtore të kualifikuar italiane. Projekti u shpall gjatë një takimi të përbashkët të autoriteteve publike të Puljas dhe Kalabris me investitorët privat, ku secila palë vuri në dispozicion burimet e saj më të mira, me qëllim që investitorët e huaj të gjenin kushtet e shtatshme për të konkretizuar projektet e tyre. Për disa kohësh tashmë fondet publike në Itali janë duke u përdorur gjithnjë më tepër në ato drejtime ku japin më shumë efektivitet në ekonomi, si një nga mënyrat për të dalë nga kriza e për të ndihmuar njerëzit. Në Pulje është planifikuar edhe përmirësimi i infrastrukturës publike, rrugore dhe hekurudhore, me qëllim që të lehtësohet edhe më tepër komunikimi, si një nga shtyllat e nxitjes së zhvillimit ekonomik. Ukraina ka shtuar kontrollet në disa kompani private dhe banka të ndryshme në Kiev, të cilat dyshohen se shërbejnë si financues të rebelëve separatistë pro-rus. Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ka marrë edhe mbështetjen e hapur të vendeve të tjera europiane në këtë përpjekje të tijën për të ndërprerë lidhjet e botës së biznesit me politikën, të cilat kanë sjellë jo pak probleme vendit, përfshirë edhe konfliktin e armatosur në lindje. Autoritetet ukrainase kanë ushtruar kontroll në zyrat qendrore të bankës Unicredit në Kiev si pjesë e një operacioni të gjerë për të identifikuar dhe prerë linjat e financimit për separatistët pro-rus në rajonet lindore të vendit. Prej disa javësh, qeveria ukrainase dhe presidenti Petro Poroshenko kanë shpallur nisjen e një operacioni të gjerë, operacion ky që ka në fokus burimet financiare të rebelëve separatistë. Pavarësisht qëndrimeve zyrtare të Kievit, se rebelët separatist financohen nga Moska, hetimet kanë treguar se një pjesë e mirë e burimeve financiare gjenden pikërisht brenda territorit Ukrainës. Prej më shumë se 13 muajsh, gjendja në Ukrainë shtehet e tensionuar pas konfliktit armatosur që shpërtheu në rajonet lindore të vendit, të cilat banohen në shumicë nga Rusë. Ndonë se Moska ka hedhur poshtë akuzat e Kievit dhe të vendeve të tjera evropiane se është ajo që kanë nxitur rebelimin, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë ndërmarrë vendosjen e sanksioneve të forta ekonomike ndaj Rusisë. Ndërkohë, me ndërmjetësimin e Gjermanisë dhe Francës, Kievi dhe rebelët separatistë për Rus kanë arritur një marrëveshje armpushimi, e cila duhet të ndiqet nga miratimi i një sër ligjesh, duke i dhënë rajoneve lindore një autonomi shumë më të gjerë, përfshirë këtu edhe amnistimin e rebelëve. Por me mbështetjen edhe të qeverive perëndimore, Kievi ka nisur edhe një fushatë të gjerë kundër evazionit fiskal dhe botës e biznesit vendas, që është e lidhur me rebelët duke u kthyer në financues të tyre. Pak kohë më parë, presidenti Poroshenko shkarkoi nga të gjitha funksionet publike miliarderin Igor Kolomoyski, ndërkohë që janë bllokuar aktivitetet edhe njësër kompanive të tjera të cilat dyshohen se shërbejnë si mbulesa për dërgimin e të hollave në drejtim të rebelëve pro-rus. Të nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e ndryshme të forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit Grida Duma dhe lideri i opozitës Ulzim Basha ishin pjesë e takimit hapës të fushatës elektorale nga Partia Republikane, ndërkohë që kandidati socialist Vangjush Dako ka zhvilluar takime me banorë të zonës së lagjes nr. 8.
Partia Republikane ka çelur edhe zyrtarisht fushatën e saj elektorale në bashkinë e Durrësit përmes një takimi në Pallatin e Sportit. Kandidati e Partisë Demokratike dhe Opozitës Grida Duma në fjalën e saj u shpreh sigurt në fitore, pasi platforma e saj dhe opozitës kishte krijuar tashmë frymën për domosdoshmërinë e ndryshimit dhe kthimit të shpresës për një jetë më të mirë. Kemi sot një bashki të Durrësit që ka 30% më shumë densitet popullsia, por ajo që është e sigurt nuk janë shifrat fizike. Ajo që është e sigurt është që kemi sot qytetarët dhe banorët e bashkisë Durrësit që janë jetë kishuar në shpresa. Janë jetë kishuar në shpresa sepse ne ndjejmë për ditë që ata po besojnë tek ne. Po i rikthehet shpresa qytetit, po i rikthehet besimi që e nesërmja do tjetë më e mirë. Kemi projekte të mbra për qytetin, kemi projekte të mbra për bashkinë e Durrësit, kemi projekte që do t'i bëjnë të gjithë bashkëpunëtorët tanë, sepse ju jeni bashkëpunëtorët tanë, jo vetëm mbështetësit, do t'i bëjnë bashkëpunëtorët të ndjehen veç se krenarë që me 21 qershor ne do të marrim bashkinë e Durrësit dhe do t'i japim qytetarëve dhe banorëve Durrësit jetën që meritojnë. Në ditët në vazhdim do kemi mundësi të shikojmë projektet që do të sjellin mirëqenie. Sot edhe gjithë ditën ka një patriotizëm të madh dhe një politikë të madhe të moralshme. Ato që pasuron dhe bën me më shumë mirëqenie çdo shqiptar. Ne do t'i kthejmë dinjitetin në ekonominë e çdo familje dursake. Takimin e çeljes së fushatës së Republikanëve përshëndeti dhe lideri i Partisë Demokratike dhe Opozitës Lulzim Basha, i cili theksoi se oferta e Partisë Demokratike do ta kthejë vendin në rrugën e zhvillimit dhe progresit, duke qenë një platformë e cila në qendër të vëmendjes ka pikërisht njerëzit e këtij vendi. Ku e ka mendjen e Tirana dhe Ilir Meta nëse jo tek hartë e njerëzve, nëse jo tek popullsia? Premtuan taksat ulura për 97% shqiptarëve. Cili prej nesh, cili prej u shpaguan sot më pak, kush fiton më shumë, kush jeton më mirë, vetëm një grusht njerëzish, as socialist, as demokrat, as republikan, as të djathë, as të vajtë, vetëm një bank që e ka kapur për fyti Shqiprinë, vetëm oligarkia jeton më mirë, vetëm për ta, Shqipria është drejtimin e dur, drejtimi dur të duket vendi, kur javë për javë brendë si turist, kur një javë shkon muzeun e Mercedesit, e javën tjetër muzeun e Ferrarit, pa pyetur se aty 100, 200 apo 500 metra më tej ka një kamp refugjatësh ku për turpin tënd, për faqin e zezë kësaj qeverie për erë para 25 vite, nuk ka më vetëm sirian, por ka dhe shqiptar që ky kryeministër dhe ky kryetari i kuvendit i kanë quar refugjatë. Ne votën tonë të ndalim të keqen, të japim mesazhin, mësimin dhe ndërshkimin e merituar qeverisë mashtrimeve, qeverisë që i theu premtimet dhe e la popullën e vetë në ditën me zezë. Por me votën tonë, ne përqafojmë platformën tonë, platformën e Grida Dumës për Durrësin, platformën e uljes taksave, platformën e dëgjimit zërit tuaj, e komunikimit me ju e jo shpërfiljes nga jush, e njerëzillëkut me ju dhe jo arrogancës nga jush, e punës për ju dhe me ju, dhe jo për bandat e për oligarkin, e Durrësit për dursakët dhe jo Durrësit për oligarkin. Vota juaj për Grida Dumën është vot për dignitetin tuaj, është vot për një qytet, për një bashki që punon ditë e natë, për ju, ju dhe vetëm ju. Por vëllezër dhe motra, vota e 21 qershorit për opozitën është dhe vot për platformën tonë kombëtare, për ulin e taksave dhe rivendosin e taksës sheshtë, por taksës sheshtë më të urët në Ballkan
Ky është zotimi i Lulzim Bashës, kjo është platforma e opozitës. Për faljen e kamat vonesave të energjisë elektrike dhe të ujit pishëm dhe uljen me 25% të çmimit e energjisë, për reduktimin e çmimit naftës, për mes reduktimit të taksës qarkullimit, për nxjerrjen nga frigoriferit rrogave dhe pensioneve, për rrogat larta, pensionet larta, punë dhe dinjitet për gjithë shqiptarët. Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka përuruar përfundimin e punimeve të rrugës Marina, e cila do të shërbejë për mira qytetarë që jetojnë aty, por jo vetëm. Gjatë takimit me banorët e lagjës 8 dhe 15, kandidati socialist Dako është zotuar para banorëve se motoja e punës së tij është shërbimi ndaj qytetarëve, me qëllim përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre. Erdhëm këtu tek banorët e lagjës 8 për të kontaktuar me ta, për të marrë mendimin dhe shqetësimet që ata kanë, por nga ana tjetër erdhëm këtu edhe për t'i uruar ta gëzojnë rrugën që është bërë me investimet e bashkisë. Dhe mbi të gjitha duhet t'i uroj sukseset për bashta dhe jap fjalën që do të vazhdojmë për gjithë lagjën 8 të bëjmë investime, sepse për 18 vite në këtë zonë nuk kishte ujë të pishëm dhe fal investimit të ndërmarrjes sonë të ujësielësit, sot në këtë zonë ka furnizim me ujë normal si në gjithë qytetin. Këtë model që kemi ndërtuar në këtë zonë, që është sa e re, aq edhe e vjetër, sepse kemi dy popullsi që jetojnë në këtë zonë, banorët para viteve 90 dhe banorët e rinë pas viteve 90, me këtë model, me këtë infrastrukturë që kemi bërë, do të vazhdojmë edhe në gjithë zonat e Durrësit. Rruga Marina është rekonstruktuar me fondet e bashkisë së Durrësit në një vlerë prej 6.6 milion lekësh dhe janë kryer të gjitha kanalizimet dhe është shtruar 3200 metra katror asfalt. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë antë një antene të thjesht ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë që për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi sërish në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.